Anton, unë jam Leona Vërboce, studente në Kolegjin Universum, Shkenca Kompjuterike. Kam qenë përfituese e bursës në Republikën Çeke, Masaryk University të qytetit të Brnos. Ishte përvoja më e mirë e jetës time, edhe pse qëndrova në Çeki gjatë periudhës së pandemisë. Disa prej faktorëve që më motivuan për të studiuar jashtë vendit tim ishin bursa që i mbulon të gjitha shpenzimet, në përvoja ndërkombëtare si dhe cilësia e universitetit pritës. Përfitimet që i ka marrë pas eksperiencës atje janë të shumta, përfitime personale, akademike si dhe përfitime në zhvillim dhe karrierë. Falqëndrimit tim në Çeki dhe përvojës akademike, shanset për të marrë një punë më të mirë më janë rritur. Tani kam një ide të qartë për qëllimin dhe orientimin në karrierë. Një ndër mësimet më të vlefshme që kam mësuar gjatë eksperiencës atje është se është e rëndësishme që të shfrytëzosh çdo mundësi që të vije përpara. Përvoja ndërkombëtare të rrit. Unë atë vetë u rrita me shumë vetëbesim, kështu që rritu edhe ti, dhe do t'jesh falendëruese për këtë mundësi.